Është momenti të prezantojmë të ftuarin e mëngjesit të sotëm. Në fakt sot do të ndalemi tek një bisedë e përgjithshme. Na ka ardhur një mik nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Ervis Ervis nga zëri i ynë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, faleminderit për mirë se erdhe në Radio Kontakt. Në fakt ne kishim mësuar që i bënim lidhje telefonike pra bisedat tona në lidhje telefonike drejt për së drejti nga SBA-ja. Sipas dashur pa kuptuar Ervis Joli ndodhet në studion e Radio Kontakt. Në ratë të parë për mua është kënajsi që t'ju kem të balë për balë dhe drejt për drejt, mosimi më në përmjet lidhje dhe telefonikë, ku ndodhin dhe probleme kur kemi qenë dhe live, është kënajsi e madhe, ju falenderoj shumë. Falenderi, falenderi. Si shkoj rruga? Rruga shumë mirë, pak e lodhshme, shumë, po shumë mirë. Ervis, që të stoli, që e mirë të stoli në Shqipëri? Uh, Shqipëria gjithmonë është prioritet për mua, madhja... Unë jam shumë i lidhur me Shqipërinë, po kam ardhur dy herë në vit, Uh, ma dje dhe ditë në flamurit, unë ka marrë ditë në flamurit, mm -hmm. në datë 28 në nëtorë, dhe kam bërë dhe një status që do më thënë ndjeva, do më thënë atë gjithmonë kur është të larkë të dhimë se si familia. Në më dhejtë. Dhe janë shumë qëllime dhe angazhimet e të tjera, si në media apo dhe në funksione politike që mua më shtyu të vi këtu sepse mm dua këtë vend mbi gjitha jam shqiptar Kudo që ti jemi jam shqiptarë dhe në Amerikë mund të themi që mund të themi jemi emigrant, por mbi gjitha jemi shqiptarë. Si ti jesht emigrant në Amerikë? Ëh, uh, në një vend uh, ku është uh, demokracia absolute, uh, ti mund të jesh përpara nëse ke vullnet dhe dije për të bërë diçka ose mund të arsimohesh aty, mund të jesh shumë er mëën përpara, madje mund të jesh më përpara se edhe ata që kanë lindur aty që janë amerikanë dhe madje mund të bën punëtorë të tu, do nëse ke një objektiv, një një qëllim që ti duhet të arrish, patjetër që i arrin. Është e vërtetë, është e vërtetë. Po, sepse vërtej... Amerika kupt, e, duhet ta themi që është e ndërtuar nga emigracioni, po, janë në 350 milion gati popullsia në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ti qëndron në Michigan apo jo? Ja? Un aktualisht kam 3 vite në Michigan, në total kam 7 vite, kam jetuar në shtetin e Kenerigës, kam jetuar në mm -hmm. shtetin e Boston, Massachusetts, New York mm -hmm. dhe më pas në Michigan State. Për të cekur pak të pjesën e emigracionit, se kam përshtypjen kudo që ne të flasim dhe kurdo që të flasim e emigracioni është një plagë e madhe shoqërore për për ne shqiptarët. Të dhëm që je emigrant ose ky termi i emigrant çfarë do të thotë për ty personalisht? Ëh uh, Shiga, Sepse duhet të them, që... duhet ta, duhet ta, si në vëmëndi e këto, përveç se jeton në në Amerik, ke një jetë të mirë. Atje ke ndërtuar një jetë të mirë, është... nga ana tjetër, nga ana tjetër duket sikur syt, veshët, mendjen e ke gjithmonë nga Shqipëria. Unë do të ndalem pa këtu, në Amerik ë a un siç e thash më përpara është objektivi që ti ke, por në Amerikë, pa në qoftë nuk je i lindur quhesh emigrant, por nuk trajtohesh si emigrant, uh -huh. sepse integrohesh shumë shpejt. Ti sapo vete i rregull me dokumentacion ti pa, paisesh me një green card që ti udhton sa herë të duash, shkon ku të duash, ke të drejta shumë barabarta vetëm se nuk voton uh -huh. në, me green card. Pastaj ti mbas 5 vjetëve qëndrimi në Shtetet e Bashkuara Amerikës ti bën shtetas amerikan dhe që kështu Amerika të jep mundësira, të jep por mos harrojmë që në Amerik nuk është gjithçka e thjeshtë, sepse ka shumë njerëz që si vijnë pa integruar me gjuhën, e nisin nga e para, bëjnë punëra të rëndomta. Por mos harrojmë që të objektivi, synimi që ti ke e realizon. E realizon. Po, tani sa i përket Shqipërisë, më gjith, më Shqipëria është Êh, është tamam me vërtet ajo sepse ne sa më shumë larg ta kemi nuk është larg syrit, larg zemrës, po është vërtet larg syrit, po pranë shumë zemrës. Mhm, <të> ta mirë sa mirë. E, jo mua më bën realisht më bën shumë pështypje që gjithmonë njerëzit që janë në Shqipëri nuk ja din vlerën Shqipërisë, aj sa duhet, edhe në çfarë do lloj kënd vështrimi. Sa ikin nga Shqipëria kthehen syt nga Shqipëria, nga vendlindja. Dua të bëj me dije dhe me si nëpërmjet të në valëve tuaja dhe përmjet dëgjuesve tuaj, ë uh, un dua t'ju bëj një thirrje të gjithë shqiptarëve, mos e braktos, mos e braktisni Shqipërinë. Mm. Sepse vërtet për, ka shumë politika të gabuara në Shqipëri, por Shqipëria është vërtet vend i bukur. E vis më fal të shpyet. Ka shumë ka dhe ja? shumë gjëra që duhet bërë më mirë pa tjetër, por mendoj që Shqipëria është një vend shumë i bukur, <laughs> është një vend që të bën të afrohesh me të të dashurohesh me të, por problemi është që ekonomia është shumë poshtë, ka probleme në infrastrukturë, ka probleme në ekonomi, ka probleme në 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 guvernër, në domethënë në shtet, ka shumë probleme. Kjo është pjesë tjetër, por si vend Shqipëria është vend i bukur. Është vend i bukur, është vend që dhe të huajt japin vlerësime për Shqipërinë. A ka probleme Shqipëria? Pa tjetër që ka probleme Shqipëria. Pro probleme Shqipëria ka, sepse ka politika të gabuar aktualisht. Mos braktis një Shqipërin e thën nga një emigrant, nga një qytetar brakti... i korqës, që ka 7 vite që jeton, punon, investon në Amerikë. Shiga, uh, mos e braktis një Shqipërin, sepse unë mendoj që Uh, për te për te të gjithave gjërave sot duhet kemi një slogan në të gjitha pikat kufitare si në Rinas në të gjitha pikat kufitare që ne kemi duhet kemi një slogan mos e braktisni Shqipërinë sepse do t'ju rikthejmë shpresën dhe shpresën e kthen uh, politika do të them politika unë nuk jam dakord me këtë politikë që është sot mendoj që do të, duhet të ketë një rotacion politik uh, në Shqipëri në 25 prill patjetër sepse çdo njerë i konsumohet të vi një politik tjetër, pse jo dhe opozita që është të ndryshoj dhe duhet një ditë një slogan, mos e braktisë një Shqiprin, unë do rikëthem nga Amerika, sepse kam shumë qëllime dhe dëshira për të bërë këtu, të kontriboj në vëndin tim, të jemi disë njërzve të mi, të bëj më të mirën për këta njerëz. Nëse unë nuk e bëj këtë gjë, kam dështuar të kërkoj ndjes dhe përsëri në Amerikë dhe do vi si vizitor, nuk do vi uh -huh. me angazhime të tjera politike apo mediatike. Uh -huh. Erbis, në fakt përpara se të cekim pjesën e zgjedhjeve në Shqipëri, uh, duke duke diskutuar pjesën se si në çfarë këndë është trimi i shikon ti personalisht, uh, në fakt Amerika është e freskëfare nga zgjedhjet. Po. Uh, si ishte Si si ishte procesi uh, i zgjedhjeve në SBA? Po për shkak të pandemisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës u u bën tre palë zgjedhje, mund ta quash, domethënë tre procese zgjedhje, është domethënë elektronikisht, me postë dhe duke vajtur fizikisht. Po u zhvilluan këto zgjedhje, patjetër që un kam qenë unë dhe një staf i madh i komitetit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo dhe si ish ministri i Brendshëm Dritan Demira që jeton aty dhe është një kontributor në komunitetin shqiptar. Ne kemi qenë pjesë e dy kampeve politike dhe un jau kam thënë më përpara këtë, kemi qenë si në demokratët dhe në republikanët, sepse ne në Amerikë nuk kemi militant. Ne jemi hmm. kush mbron interesat e vendit ton, të Shqipërisë, të Kosovës, të rajonit, dhe stabiliteti në Balkan dhe të gjitha këto. Sa i përket ne kemi qenë, siç e thash, por ne kemi mbështetur kush na ka dhënë opportunity, domethënë na ka dhënë mbështetje për të mundësi dhe mbështetje që vendi jon mos preket, mos kemi ndarje të territorit, siç është folur dhe përpara. Kjo është e gjitha. Do me thënë, pa që unë kam qenë, edhe nuk e fshet do sepse edhe po ta fshet unë janë në rritës sociale, që kam qenë bështesi Donald Trumpit, për, mm. për shumë arsye, por e pash që bëri politika të gabuar. Shumë arsia. Se për shumë në radhë të parë vinte nga bota e biznesit dhe nuk mendoja që do kishte interesa dhe lobime dhe do kishte shumë nevojëra për të holla dhe mendoj që nuk besoj, por pak a shumë para gjithmonë shtohet, nuk pak sohet dhe mendoj që un kam bërë një protestë, nuk e di a ju kujtohet, në Shtetet Bashkuara të Amerikës para shtëpisë të bardh kundra uh -huh. George Sorosit, një njerëj që ka bërë politika të gabuara sa i përket vendit tonë dhe dhe Ballkanit, dhe Ballkanit dhe ka ka madje ka ka bër abuzime në reformën e drejtësisë në Shqipëri, ka bërë një protestë ku jemi mbledhur rreth 250 shqiptar brenda 3 ditëve, kemi bërë një protestë kundra këtij fenomeni siç është Zhosh Soros dhe nuk kemi parë asnjë reagim, madje kemi bërë dhe një peticion në shtëpinë e bardhë, Por ti në qovë se ti nuk respektojë si komunitet, madhje ne jemi 250.000 shqiptarë në vetëm në Michigan, gati totalisht ne mund t'jemi mbi 1 milion në, në gjithë Amerikën, sepse nuk jemi vetëm të Shqipërisë, jemi të Kosovës. Macedon, Macedonisë veriut, Malitëzit, Kosovës, shqiptarët e Shqipërisë, ka shumë shqifolës në Amerikë. <laughs> që ne mbi gjitha na bashkon flamuri, na bashkojn festat, na bashkojn çdo gjë. Edhe zemra e mirë për çeshitar po, me zemër si. Unë kam, shikoj do t'ju tregoj një rast konkret. Unë gjithmonë kur ushtoj me makinë, unë kënaqem të shikoj një shqiptar që siç e kam unë makinë një flamur shqiptar dhe madje do t'i bëj boris dhe do ta përshëndet mm -hmm. me shenjën e flamurit. <laughs> sa vokal sa vokal. Sepse Më duket sikur e kam kushëri domethën, jo se ai është shqiptar, por më duket sikur e kam kushëri kur e shikoj në ato strat dikë që është me flamur shqiptar është dhe është vërtet shumë kjo që thesë. Është kur je jashtë vendit. E, e, vëndi, e shumë, po, po po po. I ashtë duke si kur je jashtë vendit duket sikur ajo ajo ndjesia që të përcjell momenti që ti po flet apo po, po shikon një një bashkëqytetar, një bashk a, kombas është është realisht të bëhet zemra mal mund të Po patjetër sepse gjen Shqipërinë. Patjetër gjen Shqipërinë, gjen një dikë që thotë është shqipe, ai e mirë. Por ne këtu për shembull, ne që jetojmë në Shqipëri, e punojmë në Tiranë, kemi jetën të shtirë në këtë qytet, ne nuk i flasim fare njëri tjetrit. A sepse ju e është bërë jeta rutinë, një mërzitur me njëri tjetrin mbasa. Shikao, Shqipëria ka nevojë për dashuri me njëri tjetrin, mendoj që mendoj që shumë gjëra duhet të eliminohen, nuk un më kam thënë miq dhe shok që këtu bën vrasje edhe për një parkim. Kjo është për parking Êshtë, është, është një arsye e është, madhe e quajmë ne, por madhje, këtu mund të po, vriten dhe njerëz pse më shikojnë. Edhe kjo është një gabim i madh sepse jeta është shumë e shenjtë dhe nuk mund ta marrësh për një gjë koti, duhet të ke tolerancë, mirëkuptim, dashuri për njëri tjetrin, të ecim përpara, të bëjmë gjëra sa më të mira. Dhe më thënë, kjo është, sepse jetën e kemi të shenë, si që thash, jetëa duhet të vazhdoj, nuk duhet meret për një kaprisholek, për një parkim, apo pëse më shikon, mm -hmm. si që ju. kjo është e gjitha. Kjo është e gjitha. Ndërsa, uh, të kam pak zgjedhjet për të rikthyer edhe një herë. O, oh, të zgjedhën në Shqipëri. <laughs> uh, jo, jo, të zgjedhin në Amerikë si fillim. Më se më the uh, ke votuar për Donald Trump. Tani Jo, nuk kam votuar për Donald Trump. Kam qenë mbështetës i tij kur ka qenë për ballë Hillary. Si Hilari ka qenë Klinër. vota jote? Vota jote apo? Uh, Atëherë nuk nuk kam qenë në shtetas amerikan, por kam qenë mbështetës në rritje sociale, në komunitet. Uh, -huh. uh flasim para 5 viteve të shkuara që un kam bërë këtë propagandë, un 7 vite kam në shtetet e bashkuara të Amerikës, por uh... Kam shumë beshtet se shikoja me një sy tjetër, mendojë që dikush di nga botë e biznesit mund mendonja që do bënte diçka. Asgjë. Ai ishte i dështuar në politikën e jashtme, në politikën e, midis e, e, Meksikës, ku Meksika është një forcë pa parë në ekonominë amerikane, uh -huh. sepse të gjitha kompanitë amerikane ishin në Meksik, madje me këto departimente i la fëmijët në Amerikë të lindur në Amerikë, prindrit ja u deportuar. Ishte një dështimi presidentit Trump e, që me vatunanime u ndëshkua. Mendoj që e njëta gjë, për shumë e një një mi arsyë, do t'i këtemi dhe Shqipërisë, ku në Shqipëri duhet të edhe këtë përgjigje e mbajun personale, në Shqipëri duhet të kemi një vot unanime për ndryshimin. Dë para se të kalojmë nga Shqipëria që me zi po pret ta. Po me zi po pret sepse ma më dhëm këtë vend. Edhe sinqerisht më dhëm këtë vend. Ervis, uh, komuniteti shqiptar në Amerikë, uh, si ka votuar? Për çfarë ka votuar? Dinë që pjesa më e madhe për Joe Biden ka shkuar vota apo e... si ka qenë? Shikoj. Edhe pyetja dy e dytë që të lë pastaj. Joe Biden, çfarë mund të sjellë në Shqipëri se Kosovë? Në radhë të parë Joe Biden ka patur një djalë që ka jetuar 4 vjet në Kosovë, mm. ku ka humbur dhe jetën. Ka qenë ushtarak në forcat komando të NATO-s, madje Joe Biden ka qenë 2 herë në Kosovë, ka një lidhje me Shqipërinë, madje edhe kur ka qenë senator ka folur për Shqipërinë, për Kosovën, për luftën, ka qenë shumë i për në luftimet midis uh, midis uh, Kosovës dhe dhe Serbisë ku edhe forcat e NATO-s Ka qenë më ashpër për të patur luftime më të shumta mm -hmm. sepse quante uh, Milosevic, një një terrorist, një kriminal, një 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 bandit ose një që do të ishte të pushtonte si si dhe masakrën e Bosjes së Hercegovinës mos preket më. Po Biden ka qenë pro shqiptarëve historikisht, që kur ka qenë senator ka 43 vjet në politik, domethënë është një njeri i kualifikuar, shumë i mirë domethënë për të bërë mm -hmm. politikë dhe politik jashtëme është shumë ok për mendimin Nuk mund të themi si të ka patur disa personazhe publike si në Shqipëri dhe në Amerikë, ku thonë që Biden është komunist. Biden nuk është komunist për për e, faktin sepse Amerika ka 300 vjet demokraci dhe nuk mund të thosh dot Biden komunist. Është uh -huh. një gabim shumë i madh që mund të thuash Biden komunist. E kuptoj. Edhe po thonim? Çfarë mund të sjellë Shqipërisë Joe Biden? Edhe një administrata e Joe Bidenit që do do jetë në mbas 21 janarit ku Joe Biden do të hyjë në Shtëpinë e Bardhë, uh, besoj se do kemi miq shumë të mirë që do jenë në administrat, madje do suportojm Shqipërinë drejt integrimit të bashkimit evropian. Besoj se do kemi dhe, madje nuk do kemi fuqizimin e, Serbi, e Serbisë në armatime dhe në forca ushtarake siç po ndodh tani duke qenë dhe presi, kemi mos harrojmë që për shumë nga ju që nuk e dini, para një muaji Serbia ka bërë një fuqizim të papar midis kufirit Serbi-Kosov duke shtuar trupat dhe madje ka marrë armatime shumë të mira në krahasim me, me Kosovën apo edhe me Shqipërinë. Kjo do thotë kërcënim. Me ardhin e Joe Biden ne do të themi që uh, në rast të parë, varet çfarë i bësh Shqipërisë, por duhet të themi që Joe Biden nuk beson që do ketë lobim serb siç ka qenë për para. Mm -hmm. Në shtet bashkuatë amerikan, nuk mund të them që Trump i ka dashur serbët, po mund të them që ka serbët kanë qenë uh, kur Kosova dhe Serbia para një Kosova, më fal, kur Serbia dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës para 20 vjetëve kanë qenë Amerika dhe NATO apo dhe Britania që kanë bombarduar Serbinë, pastaj na vinë në zyra dhe lobojn fuqishëm. Këto do thotë që gjaku u tha shumë shpejt. Jo, nuk tha gjaku shumë shpejt. Mendoj që me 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 ardhin e administratës Biden, mendoj që nuk do kemi lobime të fuqishme si rus apo serb në departamentin e shtetit apo dhe në në White House në shtëpinë Bard. e bardhë. Mendoj që shqiptarët do jenë më dinjitoz me ardhin mm -hmm. e Bidenit, sepse kështu e shikoj un, jemi të zhgënjur nga presidenti Trump për 1100 arsye. Mendoj që do kemi shumë gjëra më të mira, mendoj që edhe këtu do ndryshoj, do ketë ndryshime, dhe pse ë uh, leadershipi jon politik e dhirama na na në shtetet e bashkuara të Amerikës për të marr vaksinën na i gjin një shqiptar. Para se të kalosh tek e dhirama që me zi e kemi. Po oh, me zi e kemi. Ervis, Ervis Zoli ë uh, duket sikur këto zgjedhje uh, që ka organizuar Amerika së fundmi pa të, të një impakt të jashtëzakonshëm te ne shqiptarët. Hapnim televizorin zgjedhjet në Amerikë, shkonim për të pirë një kafe, për të konsumuar diçka zgjedhjet në Amerikë. Dhe ne kemi ndier shumë këtë situatën e zgjedhjeve në Amerikë sa që mua realisht e them me shumë sinqeritet, më duket e tepërt sepse nuk kemi si merremi me një vend tjetër Shka. që dashje pa dashje mund të na bëj ose nuk mund të na bëj asnjë ndryshim kur ke ne kur tek ne kemi një mijë e një probleme të tjera që jemi ne që duhet të, të zgjedhim këtu në Shqipërinë tonë të dashur. Ke shumë të, të drejtë, por duke qenë që ne jemi një vend shumë i vogël, dhe sy, mos harojmë që jemi një vend që i jemi adhurues të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, çdo kush nga Shqipëria ka dëshirë më të madhe për të, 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 të në, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Domethënë, uh, mos harojmë vitin 2007 kur erdhi George Bush në në Shqipëri ku e nga, e nga gjithë bota që a i kishtë hapur luftëra të, të pa qëllimshme uh, shqiptarët dollën e pritën me lule përqafuan madje th, uh, uh, thuen dhe regullat e eskortës të tia madje Uh, a ju që ditë se sa shumë e deshë, ne duam Amerikën, gjithë shqiptarët e duam Amerikën, sepse duke qënë se edhe vëndi vogur, përveç se një superfuqie, si ekonomike, si ushtarake, nëre nuk mund të amrojë më mirë, do me thënë. Mos harojmë që shqiptarët kanë emigruar për shembull dardharët e Korçës, mund ta marrim shembull, kanë udhëtuar nga më të parët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku nuk ka qenë ky udhtim i sotshëm me avion, por ka qenë me me anije të mëdha që udhtonin me qymyr. Ëh, më kujtoj. Do Ne kemi një lidhje të, të vjetër me Amerikën, e dua me Amerikën, madje Fanoli dhe Konica vdishën në Amerikë, dobet edhe madje madje kanë lobuar që Shqipëria të jetë sa më mirë por e vërtet e vërtet disa gjëra i ja arritën disa gjëra nuk i ja arritën po kanë dhënë kontributin e tyre dhe luftuan në mënyrën e lobimit të tyre për Shqiprinë jo për veten sepse për veten ishin në rregull ishin të shkolluar prato kohishën profesora i jepnin idera shumë të qarta në universitetet por mbi gjitha të gjitha ishte Shqipëria dhe e patriotizmi këtare. dhe ajo që e ndjenin Elvis, që po thonim, tani më do të cekim pak pjesën e zjedhjeve të 25 prili, duket si kur lovizja socialiste për integrim ka përpreshur mirë më për këto zjedhja, Apo jo? A, kjo është gja me buku që ju më tha, <laughs> do më thënë që ju e shikoni që i ka përpreshur vërtet më nga Në fakt, një? jo, vetëm lësë, lësë i a, edhe partia, dhe gjdo, gjdo parti i përvesh më para, para zjedhja. Unë mendoj që opozita e bashkuar si lovizja socialiste për integrim dhe partia demokratika, a apo uh, gjithë partitë opozitare të vogla mesme apo sa e kanë ato volumin uh, në këto zgjedhje, mendoj që po punojnë shumë mirë, mendoj që uh, kanë bërë reformat e duhura brenda partisë, në aspektin kanë promovuar njerëz të rinj, kanë uh, bërë gjëra më të mira, kanë kanë dhënë një program, mendoj që duhet t'i japim edhe më shumë, mendoj që duhet të ketë një shpresë për një ndryshim, nëse edhe këta nuk e bëjnë punën mirë, të largohen sa më parë, por duhet të ndryshojmë disa gjëra kushtetuese, ku edhe presidenti i Republikës ka thënë që çdo gjë të bëhet me referendum dhe sepse e fundja fundja ju jeni taksa pagusut, edhe unë, madje edhe pse jetoj në shtetet e bashkuara të Amerikës jam taksapagus, duke për paguar këto shërbim linje të gjitha. Ta. Ne jemi ata punëdhënësit e këtyre qeveritarëve kushdo që ofshin si këta sot dhe si ata që do të vinë nesër madje në në kushtetut thuhet që populli në qoftë se ngrihet rrezon qeverirat qeverin në, në, aspektin sepse është punëdhënsi por këtu nuk respektohen këto kemi pasur shumë protesta të opozitës shqiptare dhe shumë të mëdha madje është abuzuar me drejtat e njeriut, është përdorur gaz lotcielës pa që në nevojshme dhe këto do të kenë kosto kosto dhe unë i bëj thirrje SPAK BKH si do të ngrihet që të merret dhe me, me ministrin e brëndshëm sepse unë di që e, gazi lotcicës nuk përdoret në tubime politike të pa çënat nevojshme apo të dhunshme, gazi lotcicës përdoret në protesta të dhunshme ose në luftë dhe sidomos ky gazi që vjen nga Serbia Ta. që e kanë sjelll përdoret vetëm në luftë, në në rrëmbi personi që hyn forca speciale, nuk përdoret për një protestë paqësorë për të kërkuar drejtat e lirisë themelore të njerëzit. Sepse jet, mund të themi që Shqipëria është një vend demokratik, por sot për sot nuk kemi demokraci të brendshme politike, duke thënë që në, në zgjedhjet e 30 qershorit që kaluam i bëm zgjedhje moniste dhe ishte një turp i madh për shqiptarët dhe mendoj që nuk duhet të heshtim, mendojmë që kush do qoft për te bindjeve të mija politike, kush do qoft me ardhë në pushtet, ne duhet jemi përsëri bashk, përsëri të ndryshojmë në qose kjo politik që do vi, apo kush do qoft me qënë, ne duhet jemi përsëri bashk, pa njërosje politike, ne duhet jemi për idealet e kombit ton, për të artme ton, për vënde pune, dhe pse Shqipëria i ka me këtë vëndet e punës, nuk ka shumë, duhet mundohemi shumë që të hapim vëndet pune, duhet i lirojmë Uh, duhet të hapim një zinxhir ekonomik për të thithur investitorë si në turizëm, si dhe në uh, dhe, dhe, në prodhime të disa mallrave, sepse Shqipëria është në mes të Ballkanit, do të thotë, dhe është uh, një vend strategjik për të prodhuar dhe dhe gjëra të tjera. Pse jo, mund të japim akses që të vinë fabrika nga Gjermania që prodhojnë makina siç në siç ndodh në Amerikë që makinat të shumëza prodhohen në Meksik. Ëh. Uh -huh. Pse mos prodhojnë në Shqipëri, edhe pse është kostoa më ulët e pagesës, por shqiptarët mos braktisin Shqipërinë. Kjo është kjo është me interes, do të thënë dhe njëherë siç ta thash. Uh -huh. Në qoftë se nëpërmjet valve tua të gjithë të opozitës dhe mendoj që të më dëgjojnë dhe liderit të, të vënë sloganin mos e braktisni Shqipërinë do t'ju kthejmë shpresën. Kjo është e gjitha. Nuk duhet braktisë Shqipria, të braktisësh Shqipërinë. Me çfarë do ta zvoncoj me Sirian? Me çfarë do ta zvendosim Shqipërinë? Ne jemi. Po pse do ta zvendosim me shqiptar, me me Syrian. sirian? Ne jemi shqiptar, ne kemi kulturën tonë, ne kemi dinjitetin tonë. Mos mendo se jemi pa dinjitet dhe pse politika na i ka përdhosur këtë dinjitet, por ne kemi dinjitet. që kemi dinjitet, e kemi faktuar. Mendoj shumë njerëz që si nuk kemi, kemi sepse ne kemi çarën për botë. Dhe ne ne shqiptarët është një shprehje pak e bukur më bëj me fat dhe më hidh në plera. Çu kemi qenë dhe, dhe kemi çar, domethënë. Ne jemi me fat në aspektin e mirë të fjalës, si ne kemi çar. Po jemi hedhur në plera nga politika. Uh. 30 vjeçare, por mendoj që do bëhen shumë gjëra shumë mirë. Uh -huh. Kjo është. Në fakt kur ministri Edi Rama ka premtuar sa i takon votës së emigrantëve, që nuk janë pak tuaj thënë. Si e shikon? Në qoftë se Edi Rama pëh, e bëhet kjo e ma vetëm me votën e emigrantëve o humbet qinesë. Pse do të është ti? Ne jemi like alarmist. ne jemi ja po ta them un, të mm -hmm. gjithë që kanë shkuar në Gjermani, siç ishte ajo koha që is, iknin për azil apo dikush ka qëndruar, dikush është kthyer, të gjithë që janë larguar janë larguar për një qëllim. Qëllimi i tyre ka qenë që s'ka patur vend pune, kanë qenë kanë qenë të shkelur nga pushteti, nga arroganca, më fal. Mm -hmm. dhe dhe nga çdo gjë. Tani un mendoj që ai që jeton larg më mëdheu, si mund votoj për një politik që ai nuk e jeton. Tani ai do votoj një politik që po. ti kthej shpresën të kthehet, të, të nëse ka bër e, dy parë, ti investoj në çdo lloj forme, se ku jeton në blegtori, në turizëm, në në çdo lloj forme në mënyrë. Madje ju bëj thirrje shqiptarve, nëse më dëgjojnë, në po patjetër ja, që më ju bëj thirrje mos e braktisni as fshatin, sepse fshati po shkoj që të gjithë kanë një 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 tifozëri që duat ikin në qytete si Tiranë, Durrës, në vendet më të zhvilluara, mund të themi që Tirana është metropol, por fshatrat nuk duat i braktisë. Unë për shembull mund të jetoj ku të dua, mund të punoj ku të dua dhe mund të jetoj mundësisht në një fshat. Fshati ka mundësira shumë të mira. Edhe përpara se të dalim tek fshati, ishim tek vota emigrantëve. Në kënvëstrimin tonë nuk kanë vështrimin tënd, është e rëndësishme pasi si mund të cekim edhe këtë pjesën që emigrantët janë ata që po investojmë në pronat më të mëdha sot në Shqipëri të dashur, që edhe pse janë larg, ato kanë nën bab motor vllah në Shqipëri. Kështu që sa ndikim ka vota e tyre në këtë zgjedhje? Jo. Në qoftë se jam këtu kam arlur, kam arlur dhe kam ardhur, kam ardhur ti kërkoj diçka dhe politikës ku unë aty bëj pjesë apo jam diku, duat të kërkoj që është emigrantët vetëm një gjë kërkojnë. Hm. Vetëm të votojnë. Pse do thuash ti? Të votojnë sepse ë uh, kjo ka një është një shekull, është një shekull, një shekull, domethënë një shekull e marrim në aspektin e mirë fjalës dhe është edhe ka, ka shumë kohë, ka shumë kohë që emigrantët kërkojnë të votojnë dhe emigrantët nuk kërkojnë pagesa pa nga Shqipëria. Mm -hmm. Nuk kërkojnë asnjë gjë, madje paguajnë për të votuar, mjafton të votojnë. Pse mos votojnë? Pse mos vojnë votojnë si diaspora greke? Pse mos votojnë si diaspora ë uh, e Kosovës, mos harojmë zgjedhjet në Kosovë vot, votuan që nga shtetet e bashkuara të Amerikës. Pse jo? Pse mos ja jo japim të drejtë? Madje e, e, kemi edhe një ministër diaspore që ke kemi këtu në në Tiranë që mendoj që nuk ka bërë në një punë të mirë dhe pse mendoj që a është një ridinjitoz, mm uh -huh. nuk kam asje personale me të, por mendoj që nuk ka bërë një punë të mirë sepse nuk e kanë lënë mbas hmm. mbas e ka dashur shumë të bëj por nuk e kanë lënë sepse këshu i intereson nëse ti vendi jot të për zë, si mund të votoj. Mendoj që të bëhet sa më parë të votojnë emigrantët është uh -huh. shumë shumë e rëndësishme, madje ne do votojmë në një në një shumicë të madhe kundra kësaj qeverie, ta të, të garantoj. Me gjithë shpirt të them, të garantoj që ne do votojmë kundra kësaj qeverie. Të gjithë Po po të them gjithë. Pjesa më e madhe. Po shumë pjesë vogël është, madje më vjen çudi që shumë ko ish komunist vinë në Amerikë, po nuk çudi më çudit ky fakt, si ka mundsi që këta vinë në Amerikë dhe janë ish komunistë. <hisa> <të, më> <hisa> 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 Mirë, Ervis, si shikon zgjedhjet? Në Shqipëri? Në <hisa> Shqipëri. 25 prilli. Uh, 25 prilli nuk është shumë larg, është shumë pranë, e vërtetë është kjo. Po shikoj uh, un kam qenë në terren, uh, madje shumë gjëra më se edhe nuk i bëj publike për arsye se këtu presioni politik i, i majorancës është shumë i lartë, shumë uh, bëjnë në premtime, Popo, i fudin se... në pun tani për temporali, Popo dhe madje un, un shikoj që të majtë djathtë të, të qendrës kushdo qofshin dhe ata të, të ngjyrës gri që madje ndonjëherë do nuk votojnë apo zvotojnë fare ë uh, thon kur do iki. Mm. Ma kanë shprehur me shumë interes të kur do iki. Ju them vetëm me vot ikën. Hmm. Demokracia na një vetëm votën dhe ne duhet ta duhet ta largojmë me vot. Por mos harrojmë ta më përpara, nëse edhe këta nuk i bëjnë punë të shpis shumë mirë dhe këta me vot duhet të largohen. Jo, vërtet e vërtet. Ë uh, lëvizja sociale se për integrim. Si shikon në këtë zgjedhje? Koalicionet që mund të Uh, në fakt flitet për flitet shumë, por kështu në vjetë të përgjithshme. Unë nuk kam ndonjë ta... dhe nuk dua ti lë dë të dëgjoj se çfarë Po unë kam ndonjë tagër të të them se çfarë po bën Partia Lëvizja Socialiste për integrim, por di të them që po punon shumë mirë. Me qenë se uh, janë të ar. Po patjetër, po punon shumë mirë, ka njerëz shumë të mirë, ka njerëz dinjitoz, ka njerëz të rinj, madje më vjen mirë që ka njerëz shumë të rinj. Ka mm -hmm. njerëz shumë të rinj të shumë mirë shkolluar, intelektual, që din të japin diçka, din të drejtojnë diçka dhe madje do t'ja dalim. Është një betejë që do t'ja dalim. Do t'ja dalim ne në çfarë mënyrë me vota të vjedhura apo kështu vota të drejtë për drejtë me qytetarët në çonse që njerëzit jo vetëm për LSI nuk e kam fare në këtë aspekt që... të më vjen keq nëse em, e e kupton. po thjesht të gjithë ne e dim tani më që një parti kur vjen në pushtet ka shumë polemika ka shumë diskutime vota të vjedhura vota të marra me lek vota për një thesmiell Çfarë mund të themi për gjithë këto? Edhe duke bërë dhe një klasë të, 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 të sincerisht... vogël me zgjedhjet në Amerikë, a ndodhin këto gjërash? Sepse na ka ardhur, na kanë ardhur lajme që edhe në Amerikë janë bërë kështu vjedhje ja, votash, ja, ja, ku ja. Do, do, Donald Trump akuzoi Joe Biden. E, akuzoi per, e çon lë... në gjykatë, bën rinumrim, bën çdo gjë, ja, nuk ka asgjë pas gjithë. Po këtu në Shqipëri do dalim ndonjë gjë nëse bëhet në këtë moment. Në Shqipëri me këtë marrëzi që është bërë, me këto 8 vjet të dështimit të kësaj qeverie nuk ka nga këto gjëra. Ka vetëm vot unanime për rrëzimin e qeverisë Rilindja dhe kryeministrit Rama. Kjo është e gjitha. Uhum, uhum. Uh Demokratike me në krye Lulzim Bashën, si e shikon këtë zgjedhje? E shikoj shumë aktive dhe pse kemi edhe ndonjë pak najsi me liderin e saj në aspektin se është shumë zyrtar në aspektin që ë uh, duhet të jetë më tepër me terrenin, por uh, e rëndësishme është që ai ja i ka deleguar uh, shumë njerëz që bëjnë punën në prezencën e tij. Ka mos <coughs> harojmë që Partia Demokratike ka mbështetësi të saj të zjarrt, uh, madje ka bërë dhe ndryshime shumë të reja, ka prurje të reja, uh, mendoj që do do ketë një një sukses dhe Partia Demokratike dhe prandaj ne së bashku së bashku me Partinë Demokratike do hyjmë në këtë zgjedhje, do garojmë dhe do fitojmë. Unë në koalicion. Po pra së bashku. Po pra. Koalicion, nuk e dim se si do hyjmë, po do hyjmë së bashku me dy lista, me një listë kjo është në varet në dorë të kryetarëve se si do merren vesh dhe në nëpërmjet stafit të dy bashkëkryetarëve si të lëvizjes socialiste për tek birimet dhe zëra nga burime zotit nga burime jo zyrtare që Luiz Zimbasha uh, bashkë me Monika Kryemarin kanë patur një, një super debat këto kohë. Po kjo është propaganda e Diramës. Kjo është propaganda e Diramës duke duke hedhur disa teza në treg që shqiptarët nuk duhet gënjejnë, janë një propagandë që nëse shqiptarët thonë që jo unë nuk do votoj PD në as LSI, po t'i japim para para mas që të fitojë Rama, për arsye se këta nuk janë bashk. Ata janë bashk më shumë se kur për një qëllim, jo se i bashkon ideali, sepse janë dy parti krejt kundra, po i bashkon një qëllim, largimi i kësaj qeverie, dhe ardhe një qeverie të re dhe të vazhdojmë për para për integrim në bashkim në Evropian. Ne. Mos arrojmë që Levizja Socialiste për integrim gjatë koalicionit me partin demokratike ki ka bërë një, një shërbim shumë të mirë Shqipërisë, liberalizimin e vizave, ku mm -hmm. ne kemi patur Levizja Socialiste për integrim ka patur Ministrin e Integrimit, ku ka qënë zonja Klajda Gjosha. Ne. dhe kemi edhe madje dhe mos harojmë dhe kontributin e Zotit Basha si ministri i jashtëm në asaj kohe. Ne e kuptoj, unë shpresoj. Dhe kërin... mendoj që shqiptarët nuk kanë ndetur kanë 10 vjet që nuk rrinë në për dyert ambasadave. Por duhet të rikthehemi kësaj, në qoftë se kjo qeveri ka ecur shumë mirë. Kemi dekoratash ambasadorësh në Shqipëri që për liberal për hapje në negociatave, mos harojmë Hollandën, mos harojmë Bundestagun, kushtet e Bundestagut për rikthim në vizave, kjo do ishte një katastrofë e madhe, që shqiptarët mos ecin të lirë në në Evropë. Domethën ë të, të rikthemi ambasadave. Jemi Aha. në 2020-ën, ë 20, dhe pse jemi në kushte të vështira të për shkak të pandemisë COVID-19, mendoj që jemi në ditë temporale sepse edhe vaksina dhe në Shqipëri do jetë është Çështje ditësh, çështje kohësh dhe do ta kalojmë 2021-në që qofshin me fund të gjitha, mos kemi naturore, as fatkeqësi natyrore, as pandemi, si as gjë. kam dhënë një pyetje të fundit. Kto uh, përplasjet, uh, un dua ta quaj si një lloj ping-pong mes kryeministrit Zotit Edi Rama dhe presidentit të vendit Ilir Meta që kanë qenë para një uh, para një kohe. Si e ke parë? do dekoratat që ka dhënë Ilir Meta. në tag, ato se shikoj, mos harojmë. Edi duke e akuzuar për të gjithë dëgjuesit tuaj për si Për të gjithë dëgjuesit tuaj, mos harojmë që unë nuk jam gazetar dhe pse kam energji të tepta që merrem me këtë pjesë, unë jam jurist. Mm. Këta në tagrin e presidentit e republikës mm. Dhe ma dje presidentit republikës E ka respektuar shumë mirë ligjin Ka vepruar si shtot ligji dhe është aty ku duhet Në qo është vet, i vetëmi institucioni pak kapur në këto 30 vjetë tranzicion dhe madje mm -hmm. ka qenë për krap poplit, madje mos arëm, në qo se ishte këshu, nuk do kishmi 2 mars mm -hmm. uh, që ishte i papar. do më thonë, ishte i papar, i... i papar, po, do një ndryshim kushet disë e qfarë nuk tolle, ja? Po, atëre ju gaborin që se thoni këtë, sepse në basë tre jo, ditve... po e thënë që të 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 Unë kam qenë në 2 mars dhe kam qenë me 200 shqiptarë nga shtetet e bashkurat Amerikës. Mos arrojmë që në në 15 mars, Shqipria është ka yrë në karantin 2 mujore, dhe madje ka impatur fri nga pandemija. Po, të ishte gjë tjeder, presidenti i Republikës diti bëj shumë mirë detyrat e shtëpisë, madje ai është luan në politik, është luan në politik dhe ai që nuk e pranon dot që është luan në politik, nuk merr vesh në politik. Ai ka 30 vjet në politik, di shumë mirë të jetë e, dhe president. A ka frikë nga Covid-19 presidenti i vendit Ilir Meta bashkë me Monika e... Kryemadhi? E kemi parë dhe Zonja, zonja Kryemadhi nuk ka frikë pa bindur, la, e, nuk ka, ka frikë frik për arsye sepse e ka kaluar pa marrvesh dhe nuk ka frikë, por mundohet tani të ruaj distancën duke vendosur the maskën patjetër sepse është ndërgjegjësuar tani. E energjuar ka qen dhe pse e keni par pa mask sepse në rritën sociale është faqë duke ruajtur edhe distanca edhe pse e ka thyr në një relijion ka përqafuar por e ka nga dashuria problemi është që presidenti i republikës është më kujdesum se zona për marrë. gjë që mund të bëjmë dhe absolutisht <laughs> absolutisht ajo më e rëndësishmja është që çdo gjë siç e thaj Ilir Meta ta bëjmë me qetësi dhe dashuri Në, në qetësim po po dashuria ka mbaruar në aspektin e të bërit politik midis kësaj qeverie. Tani ka ardhur koha të votoj me votë unanime për ndryshimin e, ndryshimin e kësaj qeverie, për ndryshimin e kushtetuese dhe t'i të fati shqiptarëve në dorë popullit. Kush do të qofë qeveria? Elvis Zholi unë të falenderoj për gjithçka në kontaktin e mrekjesit. Dhe un ju falenderoj shumë, jam shumë komod falendere. që bëmë bashkë bisedim kaq të këndshëm ju uroj ju, ju dhe gjithë shqiptarëve mbarë si mm -hmm. dhe mos harrojm festat gëzuara me që po vin. Festat gëzuara, po kam edhe një pyetje të fundit fare. Çfarë mendimi ke? Sepse teksa flisje, realisht më bëri përshtypje që shipet nuk e ke harruar dhe e fletë realisht mm -hmm. shumë. Çfarë mendimi ke për të gjithë ato emigrantë që i mjaftojnë vetëm 3 muaj në Itali ose Greqi ose në në botë, në një, mm -hmm. një vend të botës dhe bëjnë sikur harrojn të flasin shqip? Në do të, un vetëm një ditë kanë problemin, ditën vi nga Amerika Dere në rinë asë unë flasë anglisht për efekt se Për efekt të, të Këto do më thënë më falë këto Do më thënë për i përdo në gjurë në angleze Për ashtu e se duke ditu që jam në Amerika Koma për shka këtë lodhe të uti. Më pas, ju jap stop Unë edhe në, Amerikë Në komunitetin shqiptar Në kafet që unë shkoj Apo në kulme, në kultet fetare që kemi u flas shqip, madje hmm. në telefon flas shqip, vetëm në nëse ai është i huaj dhe nuk di shifla anglisht. Po me këto shqiptarë çfarë do bëhet që harrojnë shipën për 3 muaj. A, do t'ju sugjeroj një shkollë online që ta mësojnë dhe mos <gjit> mos ta harrojnë. Mos ta harrojnë. Ashtu sikurse thotë Artiola Toska në fakt dhe poli Folk poli ship shqip, se kjo është ja. më rëndësishmja. Shqiptarë të dashur. Dëgjues, ne kemi mbërritur në fund të puntatës së sotme. Realisht të falenderoj dhe një herë rivis për gjithçka the në kontakt me buqësesit. Paçi ju një ditë të mbarë dhe të bukur, s'oc mungon dielli, por kjo s'do të thotë të mungojë djeli në shpirtin dhe mundjen të uaj. Do të dëgjojmë nesër në orën 7:30 në frekuencën 89.3 paçi një ditë të bukur dhe një javë të mbarë.